Dokumentari i buzëqeshja e vrarjes së Ulës së Fajës me skenar dhe regji të gazetares Admirina Peçi u dha premier në Kinema Millennium, duke zbuluar profilin e një gazetari të spikatur të viteve 30, që u përshkatua nga regjimi komunist në vitin 1928. Me rastin e 110 vjetorit të lindjes së Xhaxhajtin Xhemal Farka, ne kemi përgatitur një dokumentar, gjithashtu kemi mbledhur gjithë publicistikën e ti të viteve 30 në një libër të quajtur Tirana në gaz, tituluar. Gjithashtu dhe dokumentari tregon për jetën e Xhemal Farkës, të gjithë peripecitë e ti deri ditën e pushkatimit. Jam e lumtur se më në fund arrita ta nxjerr në pa këtë figurë të mbuluar 78 vjet nga diktatura komuniste. Jeta e gazetarit Xhemal Farka mori një kthesë të fortë ditën që ai braktisi punën si gazetar në Radio Bari për të kthyer e për të kontribuar në vendin e tij në Shqipëri. Pas një varg akuzash të fabrikuara duke cilësuar me së tjerë si agent të anglo-amerikanëve, Xhemal Farka ekzekutohet dhe trupi i tij zhduket pa gjurmë, duke i lënë familjarët me peshën e rënd të kërkimit të eshtrave të tij për dekada me radh. Eshrat e tij, megjithëse kemi kërkuar pas viteve 90, nuk i kemi gjetur dhe menduam që të bëjmë këtë event të sonëtrum për ta kujtuar, sepse s'kemi ku të vendosim më një tuf me lule. Premiera e dokumentarit kushtuar gazetarit Xhemal Farka mblodhi shumë gazetar dhe përfaqësues të familjeve tiranase të persekutuara nga regjimi komunist, të cilët vun theksin në rëndësinë e zbardhjes së krimeve të komunizmit dhe mungesës së drejtësisë për ta. Dokumentari, një prodhim i emisionit Dosja K, do të shfaqet premier në Report Televizion më 18 korrik 2023.